Gjergjasës. Ambasadori Jan Brathu ka përfunduar mandatin e tij 4 vjeçar si shef i misionit të SBE-s në Kosovë, duke vazhduar tani me të njëjtin mision në Serbi. Zëvendës kryeministri në detyrë i Kosovës Besnik Tahiri ka falendëruar ambasadorin Brathu për shërbimin e tij në Kosovë. Ai në një konferencë për media tha se Brathu do të mbetet një ndër meqet dhe diplomatët që ka shërbyer pas një kursim në Kosovë. Do ta mbaj mend po ashtu, po një diplomat të drejtë për drejtë, i sinqert, i cili ka qenë në komunikim me ne të vazhdueshëm, edhe kur është dashur të na jap sugjerime, rekomandime, mirë po, edhe kritika në funksion të forcimit të demokrasisë dhe të shtetit të Kosovës. Unë i uroj ambasadorit Jan Brathu angazhimin e ri me sukses, i uroj shëndet dhe jam padyshim i vërtetuar se do të ketë sukses edhe në misionin e ri si shef i OSBE-s në Serbi. Ndërkohë që ambasadori OSBE-s Jan Brathu është shprehur mirënjohës ndaj institucioneve të Kosovës për bashkëpunimin. Unë mendoj se kemi arritur shumë gjëra, natyrisht puna nuk ndalet kur, puna do të vazhdoj. Edhe me gjithë se unë po largohem, kolegët e me në misionin e OSBE-s do të vazhdojnë të punojnë dhe duhet të them se që është një ekip shumë i përkushtuar, shumë profesional. Unë mund të them që më shumë se 2/3 e stafit janë njerëzit tuaj, pra janë nga Kosova dhe kjo gjithashtu e bën misionin tonë shumë më të ndryshëm nga shumica e të ashtu quajturve misionin ndërkombëtare. Ambasadori Jan Brathu është shef i misionit OSBE-s në Kosovë nga një tetori viti 2016.